Turneu ndër kombëtari i boksit Memorial Vllaznia 2015 ka hapur si parë në qytetin e Shkodrës. Me pjesëmarrjen e 10 shteteve të ndryshme nga e gjithë bota në ditën e parë të Memorialit, u zhvilluan 14 ndeshje. E veçanta e turneut është se Gjermania drejtohet nga një shqiptar, madje nga një shkodran. Jam edhe trajner i ekipit herë së Berlinit, me të vërtet, por jam edhe një domthon drejtues i ekipit gjerman, domthon delegacionit gjerman, edhe po mi fjalë me të vërtet, kam emocionet moja kur neset një gjerman me një shqiptar. E kam vështirë fort që të vendosi op për njën ose për tjetër, me të vërtet. Krenar Zeneli për Shqipërin emocionoi në sfidën që zhvilloi duke marrë një fitore për ball italianit D'Andrea, pas ti, vëllai i krenarit, Regildo Zeneli, po ashtu bërë një paraqitje të mirë tek sa mundi në peshën 60 kg, Agateilan të Çekis. Ndeshje ishte një ndeshje mjaft e fortë dhe ishim përgatitur dhe pritej një ecuri e tillë. Ishim duke u stërvitur shumë për këtë aktivitet, sepse është një aktivitet tepër i rëndësishëm dhe shumë i fortë. Dhe besoj se ja deri tani jemi në rrugë të mbarë edhe të mirë duke ecur përpara. Presidenti i Federatës Shqiptare të Boksit Gjergj Leçeza shpreson në medalje për kombëtaren e Shqipërisë. Po unë besoj që po, sepse medaljet mendoj që do shpërndahen, sepse janë gjithë ekipet që kanë që pretendojnë, unë pash dy spanjol shumë të mirë që mund të fitojnë, kuptohet një ose dy gjerman, Bulgaria kuptohet. Po prap nesër, besoj që nesër kam u përcaktuar gjithçka. Ne jemi optimist për ato pretendimet që ka, pretendimet tona modeste. Në tre ndeshjet e para shqiptarët kanë humbur. Adhe Gashi për Gjermaninë fitoi përball Elsit Galemit të Shqipërisë. Kristian Shytani nuk arriti të fitojë ashtu siç nuk fituan edhe Ariol Kolashi dhe Nelson Hysa. Memoriali do të ketë edhe dy ditë të tjera ku boksierët e Shqipërisë synojnë zonën e medaljeve.